Një sherr për motive të dobta mes të miturve përfundoi me plagosje në njërit prej tyre në Pogradec. Ngjarja ndodhi në orët e vona të mbrëmjes së djeshme në lagje nr. 1 në qytet, në një pikë lore shpërtërinë afër zonës së agjencisë. Dy 15 vjeçarët janë konfliktuar dhe njëri prej tyre ka nxjerrë një biçak, duke goditur tjetrin në bark. I plagosur u transportua në spitalin e traumës në Tiranë dhe ndodhet në gjendje të rëndë shëndetësore. Autori u arrestua dhe mbi të rëndon vepra penale, plagosja rënd me dashje.